Më shumë detaje në lidhje me këto masa që ka dhënë ditën sot me Gjykë Koja, kemi drejtpërdrejtë së drejti kolegun Sokoldema. Koli, të përshëndes, ndalemi më gjërësisht të seansa e sotme. Po, Arber, përshëndetje, ka zgjatur diçka më shumë se 2 ore 30 minuta seansa ditën e sotme për rivlerësimin e masës së sigurisë, për vetëm 9 prej personave të arrestuar nga totali prej 20 në fakt që janë kryer në këto 2 ditët e fundit nga ana e autoriteteve shqiptare, por edhe të huaja. Ditën e sotme 9 prej tyre që dolën përpara gjykatës kundërshtuan nga ana e avokatëve të tyre arrestimin duke cilësuar të paligjshëm me pretendimin se provat pra që janë marrë dhe konsiderohen nga ana e SPAK të ndërmarra si përgjime nga Sky CC, konsiderohen si të paligjshme dhe sipas tyre nga ana e legjislacionit shqiptar dhe si të tilla nuk duhet të pranohen. Megjithatë, justifikimet dhe argumentat e mbrojtësve nuk mjaftuan për gjykatën, e cila vendosi të lërë në fuqi pra vendimin e dhënë më herët nga ana e gjykatës së posaçme, duke lënë në burr pra të nën të arrestuarit, të cilët sigurisht kanë mohuar para trupit gjykues komunikimet pra në Sky CC. Në fakt, avokatët e tyre kundërshtojnë mënyrën se si kanë identifikuar njëkohësisht edhe vetë prokurorët e SPAK dhe agentët e BKH-s komunikimet që kanë kryer pra këta antarë të grupeve kriminale në aplikacionin e dekriptuar Sky CC, duke konsideruar se aty flitet me kode dhe nuk kuptohet se cili prej tyre pra i përket kodi personit në fjalë. Por edhe njëherë tjetër, sërish gjykata nuk i ka pranuar argumentet të tyre, duke bërë të mundur pra caktimin dhe pranimin e kërkesës paraprake arrest në burg nga ana të kërkuar nga ana e SPAK-ut, i cili sigurisht nuk ka lëvizur pra nga kërkesa e tij, dhe patjetër pritet që në vijim të ketë dhënë të masave të sigurisë edhe për pjesën e mbetur. Të paktën për 5 të tjerë, me shumë mundësi ditën e nesër me pritet komunikimi i masës së sigurisë, ndërsa personat që janë arrestuar jashtë territorit të vendit, një komunikim mase i bëhet vetëm në momentet kur do të ketë ekstradim të tyre. Nga ana tjetër, policia e shtetit vijon kërkimet për të lokalizuar personat të tjerë të cilët janë shpallur në kërkim në llogaritë të kësaj dosjeje voluminoze, në mesin e të cilëve ka edhe ish deputet dhe efektiv policie të përfshirë në kultivim të lëndëve narkotike dhe vrasja apo tentativë vrasje, pasi sjellim faktin parasysh që kemi të bëjmë me disa ngjarje kriminale të së shkuare, së cilat ishte pothuajse pamundur për të zbardhur, tashmë duket se kanë parë dritën e jeshile të zbardhjes, në të dhënë një ndihmë jo të vogël nga ana e komunikimeve në aplikacionin Sky CC, të cilat u dekriptuan nga autoritetet franceze dhe që erdhën disa kohë më parë në drejtim të vendit tonë.